بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتشبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. مهم أن الله تجد مشير من تشب لطيف فالدريمة من تسنجيك عن بيتا بر الله من مضي بوعي فاشا ذا مشير الله تشوفش ببروفيد محمد بهميل أن تتباصر بشوق تتصيدو لما تجد تدر بوعي ذا بروفيد الله جلش عنها تدر على جوز شكوز فرشن ليس تجيبا فرشن ليس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاشا مشير بغاتي الله تشوفش بيو بردين يصوت لذا تفاصل رثيموس شبيرتي نامازيت أشبسة بر أوليا. Kurani ka konsideruar fjalën për ulje, cilësi të besimtarëve dhe jo faljen e namazit, duke theksuar se namazi nuk është thjesht fjalë dhe lëvizje, pa shpirt dhe pa kuptim, por përkundrazi. Namazi shfaqet besimtari kur bën namazin një gjendje të drejtuar plotësisht tek Allahu xhelaluhu, duke i veçuar besimtarin nga të gjithë të tjerët dhe duke bashkuar atë me krijuesin e gjithësisë. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë, Bismillahirrahmanirrahim, me të vërtetë janë të shpëtuar besimtarët, të cilët janë të përulur në namazin e tyre, ajeti i parë deri në ajetin e dytë të surës Mu'minun. Kështu, besimtari zhytet në lidhje me Allahun, e therret atë dhe i lutet në një gjendje që ja përfshin të gjithë qenien dhe trupin e tij. Besimtari e shef vetveten si një grimc përpara ekzistencës absolute të Allahut xhelaluhu dhe si një pikë në oqeanin e pafundëm të tij. Qasit e këti namazi konsiderohen si mësim për besimtarët në ndërtimin dhe edukimin e vetvetes, si dhe mjet për shtërvitin e vetes dhe lartësimin e anës shpirtërore të ti. Shpëtimi në këto bot është që njeriu të jetoj i lirë dhe balklart, i fuqishëm dhe i pavarur, por realizimi të gjitha këtyre është i mundur veç se në njën e besimin dhe të mbështetjes fort të këllohu gjeleshanhu, por paharuar dhe mbështetjet e këmshira e krijuesit të gjithësisë. Dërsa shpëtimi në botën tjetër është jeta në bullokun e përjetshëm, pra në miqve të merituare të pastër, jeta e thjeshtë dhe me një dignitet të lartë. Në një transmetim të ardhur nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, thuhet se, kur ai pa një burrë që poloste me mjekrën e tij duke u falur, i tha, nëse do të ishte zemra e tij e përulur, edhe gjymtyrët e tij do të ishin të përulura. Me këtë thënje, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam tregon se për ulja e brendshme, pra nga thellësia e shpirtit, është dhe ndikon në veprimet e jashtme të njeriu. Udhëheqësit e mëdhenj të muslimanëve e kryejnë namazin e tyre me një përulje të tillë, saqë duket sikur ishin në një botë tjetër. Dhe për këtë profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam thoshte, ai ngritë shikimin e tij nga qielli gjatë namazit dhe sapo i zbriste ndonjë ajet, tunte kokën dhe e hithë vështrimin nga toka. Nëse rukuja pra për ulja, rënja në seqte, letësimi dhe lartësimi, përbëjnë trupin e një namazit, drejtimi i brëndshëm ka e vërteta e namazit, ka aji që e thret namaz falësin, përbëjnë shpirtin e namazit. Për ulja nuk është tjetër veç se drejtim i brëndshëm e me një modësti e thjeshtësi. Bazuar në këtë, qartësohet se besimtarët nuk e shikojnë namazin si trup pa shpirt, por përkundrazi, drejtimi i të gjithëve është kah e vërteta e namazit dhe kah brëndësia e tij. Ka shumë njerëz që dëshirojnë me shumë zill që të jenë të përulur gjatë namazit të tyre, por nuk mund ta realizojnë një gjë të tillë. Dhe për realizimin e përuljes dhe drejtimit të plot ka Allahut gjatë namazit, pra, dhe të gjithë ibadeteve të tjera përveç namazit, rekomandohet si vinjon. Do të shtjelloj për mbyll 7 pika kryesore. E para, pajisja me njohuri të tilla që e bëjnë botën në syrin e njeriu të vogël dhe të pavlerë dhe që e bëjnë Allahun të madh dhe madhështor, me qëllim që falësin e namazit të mos e preokupoj kjo botë dhe çfarë ka ajo, për shkak të shkrirjes së tij me Allahut gjatë kohës së bisedës së fshehtë të adhurimit të tij. Pika e dytë, të interesuarit për çështje të ndryshme e pengon njeriu nga përqendrimi i mendimeve dhe i shqisave të tij. Prandaj, sa më shumë që njeriu largohet nga preokupimet e tij, aq më tepër e arrin përqendrimin dhe drejtimin ka Allahut gjatë adhurimit. Pika e tretë, përzgjedhja e vendit të faljes së namazit dhe i adhurimeve të tjera ka një ndikim të madh në këtë drejtim. Prandaj, falja e namazit, e shoqëruar me mendje të preokupuar me probleme të tjera përveç namazit, konsiderohet e papëlqyeshme. Namazi nuk është mirë të falet në vende ku kalojnë njerëz apo para pasqyrës dhe fotografisë. Prandaj është e preferuar që të falet në xhamin islamik
qenë sa më të thjeshta, të vlogla në madhësi dhe sa më pak zbukurime, me qëllim që të tërë përqendrimi të jetë vetëm te adhurimi që po bën dhe bisedimi me Allahun xhe lëshanu. Pika e katër, evitimi i mëkateve është një faktor ndikues në drejtimin tek Allahu, sepse mëkati dhe faji e fillojnë ndarjen midis emrës së muslimanit dhe krijuesit të tij. Pika e pestë, njohja e kuptimit të namazit, e filozofisë të lëvizjeve të tij dhe përmendjes pranë dhikrit janë një faktor i madh ndikues për ta. Pika e gjashtë, në këtë drejtim, ndihmon kryerja e gjërave të pëlqyeshme që janë mustahab, qoftë para hyrjes së kohës së faljes së namazit, qoftë edhe gjatë kryerjes së saj. Dhe pika e fundit është, sidoqoftë kjo vepër, pra ky namaz, është si dhe veprat e tjera që kanë nevojë për praktikën dhe praktikimin e saj të vazhdueshëm. Do të shpejtë që njeriu të arrijë aftësinë e përqendrimit mendor në një prej momenteve të faljes së namazit, por me vazhdimin e asaj, ai arrin një aftësi të vetëdijshme që mund t'ia mbyllë dyert e të menduarit të atij ndaj gjithçka e përveç ndaj krijuesit të qetësisë, gjatë kryerjes së faljes së namazit. Prandaj quajmë që falja e namazit është një përulje për njeriu dhe namazi është dhe shpirti që e rinqell qenien e personit i cili kryen këtë adhurim. Inshallah qofshin gjithmonë deri në frymën e fundit që ta ka caktuar Allahu deri sa ne në këtë botë të jetojmë, të jemi nga ato namaz falës, nga ato të cilat roba e devocionalisë nuk svet nga sopët të tyre, dhe të qëndrojmë në rrugën e drejtë deri në ditën e fundit. Në këtë moment ju përshëndes në përshëndetjen e Bukur Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.